Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro dhe Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, gjatë vizitës së tyre të fundit në qytetin e Pogradecit, janë shoqëruar nga kryetari i bashkisë Ilir Xhakolli për të inspektuar ecurinë e punimeve në Parkun Ujor Drilon Tushemisht. Ata kanë parë nga afër zbatimin e projektit në teren dhe një model se si do të jetë sipërfaqja e zonës së shpejti. Krahas rehabilitimit të territorit të parkut, pastrimit, montimit të urave, shtimin e hapësirave shlotëse, rrugicave të reja për ecje, punimet që përfundojnë brenda disa muajve, do të sjellin imazhin e duhur dhe të munguar për Drilonin. Do jetë një paket atraksionesh turistike e jashtëzakonshme. Ishim mësuar që në Drilon vinin vetëm për shëtitje dhe për një drek, praktikisht do ofroj atraksione që tu mund të rrihet 2 ditë, 3 ditë. Mund të qëndrohet në hotelet që janë rreth rrotit zonës dhe të kalohet dita në gjithë këtë lloj hapësire. Kështu që kjo është një ndër projektet më të veçanta edhe sidomos edhe për të treguar edhe gjëra të kësaj natyre që vizitorit të thjesht nuk i shkon mendja se ç'mund të jetë për shkak mbrojtja lumore, si një strategji edhe për edukimin për fëmijët me aspektet e edukimit mjedisor. Investimi i cili po zbatohet në Drilon Tushemisht financohet nga ADF dhe Fondi i Zhvillimit dhe do t'i japë zonës, banorëve dhe biznesit një impakt mjaft të madh ekonomik dhe konkurues në rajon. Lajmi më i ri i cili bëhet i ditur është se brenda pak javësh nis edhe ndërtimi i shëtitores së re Drilon Tushemisht, një investim i qeverisë shqiptare i cili do të shtrihet nga hidrovori deri në Dogan.